Na s'kemi ditë. Një e ka udhëheq familjen, na tjerët s'kemi ditë kurgjo, s'kemi ditë as ku asht Suhareka. I treti fmi kur më ka le, qatëherë i kum fole, kishe e kum përqaf. Tutë ka pas, pi prindve ma s'pari, s'ki guxu me fol, tash secili po punon, paret në xhep vetin. A e lu? Pa, po, Allah, janë shku vjet. Te, 81. 81? Mashallah, baçëll i fort ka ke. Po, baçëll. Mja pas nis jetës prej zeros, çka kishe ndryshu? Valla, e që na bo me këta të ritë që tash këta parnojnë pa knaqë. Na s'kemi ditë pleqtë. Ishe knaqë po thonë rinia? Po, Pse baca s'je knaqë në rinia? Po, qyre, kushtet janë ka asisoj, një e ka udhëheq familjen, na tjerët s'kemi ditë kurgjo, s'kemi ditë as ku asht Suhareka. Po, e, qashtu e tash secili, po punon, paret në xhep vetin. Tash po thu që ma mira? O, shumë, Po shumë. baca po i sheh krejt t'rit po ikin jashtë. E, po tash, Edhe t'rit edhe shumë i cak. ato e kanë fajnë qeveria, kryesia e shtetit. Se tonëve me ju gjetë punë ka pak këtu, ka kërkush s'ki shik. Unë jem kon edhe unë veç me hallën jem n'shpi. E tash ta të riti kanë kejt që sjellje që muhabete. Ta të rit po tradhtojnë shumë, po ndonë shumë. Në atë ku a kanë guxu në atë ku? Me tradhtu e mundo. Tutë ka pas, pi prindve ma s'pari, s'ki guxu me fol me asi, tani edhe pi rrethinës pi asi, s'ka, është, unë për veti pa flasu s'kam pas nevoj, shka... S'pas ke guxu për i miqve bac. Jo, vallaj, miqtë i kum pas të Kavasarijës, janë kon të shkollum, janë kon... Tana, Tana të mirat i kanë pas, po jena plaki, vllavi i madh, a kone i respekti e të. Pa di që, une, tek i treti fmi kur më ka le, qatëherë, i kum fole, kishe e kum përqaf. Kanë? Fëmijën tem, gjithë n'odë, me gaz, me llom, me kur janë në shkepi odës, nëpër terr me shku më ra. Bac, faleminderit shumë që pate kohë me nda me neve. Urime në punë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, ka ju mirë. Pse zgjodhe me shku në Greqi, me e lonë Suharekën, me e lonë Kosovën? Po, do ta them dhe do ta them drejt, pasha Zotin, gruaja. Nëpërmjet internetit jam njohur me gruan time, për gruan e la gjithë botën, jo vetëm Suharekën. Çdo grua ta jep një fëmijë. Po jo çdo fëmijë ta jep një nënë të mirë. Çfarë letra, çfarë dokumenta? Çfarë letrash? Unë jetoj jashtë Kosovës, në Greqi. Dhe për fat keq i kam humbë dokumentat. Unë jam marrë këtu, jo bëhet sot, jo bëhet nesër, jo bëhet pas nesër. Se sa kohë po ta bojnë kështu ajtë sot aj nesër? Po bëhet java. Ne kam kohën e limitume. E, që sa kohë jeni në Greqi? Ka vite. Ka shumë vite. Pas ke shku shumë i ri, po më duket. Jo, në aq. Po, janë... Pse zgjodhe me shku në Greqi, mos me nejt këto? Ju jeni i kajti? Suharekës. Suharekës. Pse zgjodhe me shku në Greqi, me e lonë Suharekën, me e lonë Kosovën? Po, do ta them dhe do ta them drejt. Drejt tregona. Pasha Zotin po. Gruja. Ah, gruja, gruja të mori atje ty, a? Jo, gruja ishte atje. Ishte atje. Po. E unë shkova për gruan. Për gruan e la. E la, për gruan e la gjithë botën, jo vetëm Suharekën. Atë dashuri të madhe. Mos me pa dash, ndoshta s'isha me ta. Edhe nuk isha fëmijë me ta. E du? Po ka shumë raste që hatri fëmijëve rrinë bashkë, keq pa u desht. Jo, absolutisht jo. Ë, ne themi si shprehje, dikur parë tonë të kanë thënë si shprehje këtu. Çdo grua ta jep një fëmijë. Po jo çdo fëmijë ta jep një nënë të mirë. Kështu që unë jam i kënaqur me ta. Është një nënë shembullore, është një bashkëshorte shumë e mirë. Mbi të gjitha është një punëtore e palodhshme. Shumë e palodhshme. Është shqiptare? Po, është shqiptare e Shqipërisë. Shqiptare e Shqipërisë. Shqiptare është. Tregona pak si u njoftut. Duket që dhe historia ka qenë nëpërmjet internetit. Ah. Nëpërmjet internetit jam njohur me gruan time. Nëpërmjet Facebookut. Dhe tash sa vite jam me ta. A besove në fillim përmes rrjeteve sociale me taku? Kam besuar asnjëherë rrjetet sociale unë. Po. Derisa prej vërtetë e ndjeva veten që e du. Në fillim e pëlqeva fort. Edhe pse është nja dy vite ma e madhe se unë. E pëlqeva, ndjeva që mund të kem diçka ma tepër me ta, dhe pse jo të takoheshim me ta. A mendon që është pak pengesë kjo me qenë gruaja më e madhe se burri, ose deri në cilën pikë e sheh ti që është e arsyeshme me qenë, sa vite me qenë e madhe? Gjo, pengesë është e atyne që mos informimit e në ata që nuk e kanë idenë se çka është dashnia. Pengesë edhe 10 vjet me kanë gruaja para burrit, Përkundrazi gruaja sa ma e pjekun të jetë aq ma e informume rreth jetës. Kështu që unë ju bëj thirrje gjithë të rive, mos e shihni moshën. Mos e shihni moshën. Mosha s'ka rëndësi, a? Jo. Po thu që edhe e reja me një pensioner bën, a? Ja, ja ato ato s'e pranoj as unë, po problemi është që një diferencë e vogël e moshës 5, 6, 7, deri në 7 vite nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe për mendimin tim nuk duhet të ketë problem. Pse duhet të ketë problem? Cila është dhurata pra ma e bukur që ja ke bo, ose edhe ta ka bo ajo ty? Dhurata ma e bukur që ma ka bo... Fëmijët që janë fëmijët dhurata. Dhurata ma e bukur që ma ka bo këto po të thoja është gocën që ma ka dhënë Zoti tani. E kam një gocë të vogël tani, një vit e dy muaj. E paç jetë të gjatë. Dhurata ma e mirë është dashuria që më fal ajo. Nuk dua asnjë dhuratë tjetër. Nuk e kompensoj dashurinë time me gjanat që mund të jenë që mund t'i kapsh me dorë. Dhuratë më të bukur se dashuria nuk ka. A ke mendu najherë me, me u rikthy në vendin tënd, me marrë grun, vajzën edhe me ardhë me jetu këtu? Në qoftë se mi jep ato që mi jep shteti huaj. Çka t'jep Greqia? Tregona që s'e gjen n'Kosovë. Gjithçka mi jep përveç mallin që s'ma heq venit. Greqia më jep gjithçka. Janë rrogat e mira. Sa, është, sa është në Greqi? Minimalja që mund të nxjerrësh, minimalja që mund të nxjerrësh me një punë pa zanat ose diçka është afërsisht 2000 euro. 2000 euro. Po. Mirë po, a punoni me pushim apo pa pushim? Edhe sa orë punoni? Normal si gjithë botën, shtunë e dielën e ke pushim. Këtu do me thonë po deshka me majt 2-3 puna për me mrri atë paga? Nuk është problemi që duhet mi bë 2-3 puna, problemi është që ne nuk e kemi shtetin akoma aty ku duhet. Se akoma nuk janë pasunu ata të mëdhenjtë që të hajmë ne të voglit. A mendon që paraja është gjithçka, apo thjesht t'i zgjedh problemet? Jo, nuk ta Paraja mund të jetë për gjanat elementare që ne i kemi gjatë jetës gjithçka, po jo për gjanat që ne i dojmë dhe jemi detyruar mi dashtë. Cila është vështirësia më e madhe që e ki pas në jetë? Edhe që e kam, është mungesa prindërve.